Mirë se vjen. Mirë, si kalon? Si dukesh? Nuk isha takuar ndonjëherë me të drejtën fizikisht, më vjen shumë mirë që prezantimi i parë është në studion tim. Kresi dhe kam tash edhe zgjedhës vetëm gjyrën. Okej. Kështu që këtu kemi një vërtet motor. Një kujtim që do mbetet. Do të thotë se procesi në fakt i gjithë të emisioni është që në një moment caktuar do bëj një ekspozitë me gjithë personazhet, ku aty nuk ka negocia, do vini të gjithë. Falendoj shumë si njëri që pranoi ftesën, megjithëse di që je shumë i angazhuar, edhe u kënaqa. Në fakt, sepse më pëlqen shumë të merr mend yt, megjithëse duke pas parasysh që politika është një adrenalinë jashtëzakonshme dhe mendohen në një moment, thash, ky njeri ka shumë adrenalinë, çfarë do politikën? Po, për mua politika nuk është zgjedhje, ku diun, estetike apo e zgjedhje e mbushjes kohës kur nuk e çfarë bën, është një mënyrë për të realizuar idealet tek cilat unë besoj. Edhe në këtë kuptim është edhe mënyra se si unë mund të qëndroj besnik studimeve të mia apo teorive që kam studiuar dhe vazhdoj të studioj. Do të thënë, një nga arsyet pse unë merrem me politikë është se shumë vite më parë unë jam pedagog i shkencës politike. Edhe ndër tjera u flas studentëve të mia edhe për Platonin. Platoni nis me një përkufizim të thjeshtë të drejtësisë. Edhe diku te 13-14 vite më parë pyeta veten, po unë çfarë bëj për që të vënë jetë këto ide? A bëj diçka apo thjesht jam i kufizuar në jetën e ngushtë akademike? Edhe mora vendimin që do angazhohem. Do angazhohem pikërisht për të munduar me sa forca kam që të vënë jetë ato gjërat që besoj, idealet që besoj. Sa përqind keni marrë në zgjedhjet e kaluara? Unë kam marrë diku te rreth 5% votave për kryetar bashkie i Tiranës, sigurisht sot prishmëritë jam mjaft më vase aso kohë, kemi më tepër përvojë politike, kemi edhe shumë më tepër antar mbështetës, njerëz që vinë bashkë me ne në protesta dhe në aktivitete politike. Nga ana tjetër unë shoh që sistemi politik i vjetë në Shqipëri po shpërbëhet. Në ca parti po shpërbëhet nga lart me kryetarët e tyre që janë burg për korrupsion, në partia pushtet po shpërbëhet nga poshtë, tek paknajësia e radhëve të njerëzve të thjesht, apo të votuzve këtyre të thjesht. Edhe kjo vërtet më jep shpresë që fuqia jon, idealizmi ynë, i kombinuar me shpërbërjen e rendit vjetër, do krijoj mundësinë për transformimin e vendit. Në fakt, aktualiteti ndryshon në mënyrë marramëndse. Madje unë po mendoja që Shqipëria ka evoluar në mënyrë
të çmendur, të jashtëzakonshme, dhe do thoshte ekstremiste. Pse? Sepse ndërkohë që dikur kemi qenë plumba kundër perandorit, tashti, sipas një shprehje që lexova në Facebook, kos dhe vez kundër tradhtorit. Dhe duke pas parasysh një person që në fund fundit i shikon gjërat me atë perspektivë që ndoshta ashtu duhet, këtë nuk e di, mendoni se vërtet ka evoluar në këtë fakt Shqipëria, pra ka ndryshuar agresiviteti nga plumba në kos, si më thënë, apo vez? Sigurisht në Shqipëri ka pas dhe atentate politike në 30 vitet e fundit, ka pas mjaft dhunë. Do të pas parasysh diçka që ka një, sigurisht është vërtet, ka një ridimensionim të dhunës pak në shfaqjen e vet publike. Do të thonë para ka atentate apo rraje kështu masive të personazheve politike. Një vend nga tjetër ka një dhunë që unë e quaj strukturore, që është dhuna e zhveshjes njerëzve nga mundësitë ekonomike, nga pasuria e përbashkët, nga burimet që janë të gjithëve. Dhe kjo reflektohet nga emigrimi masiv i njerëzve. Pra sot ne emigrojmë me të njëjtat përmasa, në mos më shumë, si në vitet ku të vinte plumbi pranë veshit. Aso kohë kishim frikë nga plumbi, tani kemi frikë nga varfëria, nga pabarazia ekstreme, nga spitale, shkollat që nuk funksionojnë, nga mosparja e një perspektive të ardhme për veten, për fëmijët. Emigrojmë, imagjino, unë shoh njerëz që kanë filluar të gjejnë arsye shtesë për të emigruar, për të mbajtur prindërit e tyre në pension. Pra qoftë dikur emigroi për hir të fëmijëve, sot emigrohet për hir të fëmijëve dhe të prindërve njëkohësisht. Se me pension 100.000 lekësh të vjetër ti nuk mund të jetosh, dhe qoftë rroga jote është 350.000 lekë, saç është rroga minimale neto në Shqipëri, ti nuk mund të ndihmosh prindërit. Në fakt un vi nga 91-shi, ku më kujtohet jashtëzakonisht mirë gjithë procesi i 89-s që kishte një lloj qasje ndryshe. Flitej në qytetin e studentit. Por, duke pas parasysh që primare kisha artin dhe shumë shok, na duke një moment saktuar sikur gjërat evoluan me një kanal shumë të nëndeshëm, shumë çuditshëm. Dhe godina përball nesh, godina një që quaj, ndërkohë që ne ishim godina e parë po quheshim dyshi, pra artet, u ngritën në mënyrë të çmendur, thoshin që ka hedhur në çaj diçka, dhe femrat në mbi një ekstaz të papar dhe ashtu filloi në fakt protesta. Ndërkohë që studentët kaluan në plan të dytë, në plan të tretë dhe ishin mbushës të kësaj piramide që çuditërisht majën e tyre kishte aq të tillë sa sot maja e tyre është në burg, për hir të vërtetës. Dhe unë njoh të gjithë këta personazhe, i kam kaluar, por aq më tepër njoh ish pedagogun tim Edi Rama, i cili nisi me një temp shumë çuditshëm dhe më kujtohet që në moment saktuar u zhduk nga skena, sepse shkoj bërë një ekspozit në një ishull të Greqisë dhe kur erdhi nga tregon dhe të eksperiencën e ti artistike. Pra, është momenti që njeriu do të jetë shumë i kujdesshëm për reminiscencat e të kaluarës, po pa dyshim edhe për rreziqet e të ardhmes me kuptimin që nuk do të mungosh asnjë sekond nga ky vend. Dhe unë emigrova për ato të parat që ju that. Ndërkohë që jam kthyer nga emigrimi, dhe ka një lloj kontrasti i cili në fakt më çon në një mendim shumë ekstrem, që kush ishte patrioti? Enver Hoxha që i mbajti mbyllur na çoi 3.5 apo këta që na lanë të lirë dhe po na çojnë 1.5? Po nuk besoj që asnjëri as tjetri ka qenë patriot, se patriotizmi nuk kupton ta duash atë vendin, ti duash njerëzit edhe të veprosh me drejtësi. E nisëm bashkë bisedën me drejtësinë, me konceptin e drejtësisë, me një koncept mjaft më të gjerë se koncepti penal i drejtësisë. Pra jo thjesht ndoj dëmin edhe pëso ndëshkimin, po me drejtësinë kuptimin politik dhe shoqëror të fjalës. Për mendimin tim ata që kanë qeverisur Shqipërinë deri më sot, paktën personazhet kryesore, kanë qenë thellësisht pa drejtë dhe edhe ti mbash njerëzit me zor brenda, edhe ti përzësh njerëzit prej zhveshjes nga mundësitë ekonomike, është një akt antipatriotik edhe që nuk është për të luftuar, është për të qortuar rënd. Ne jemi keq qeverisur, dikur në mënyrë mjaft dhunshme dhe kërcënuese. Sot keq qeverisemi duke i kapur njerëzit tek buka e gojës. Unë flas me shumë njerëz dhe shoh që një pjesë prej tyre kanë ende frikë. Kanë ende frikë. Më shkruante dikush dje nga një qytet i Shqipërisë ku kishte një ndotje të jashtëzakonshme, dhe më thoshte hajde bëu zëri yni, thash jam dakord, po vi me ju, po thau nuk dal dot. Pavarësisht se po helmohemi aty në atë qytet, sepse kam një biznes të vogël, kam gjëra të tilla, domethënë ky nivel frike është vërtet shqetësues
dhe shqetësuar në kushtet ku askush nuk është vrarë politikisht pa vitet e fundit, askush nuk është burgosur politikisht vitet e fundit. Po me sa duket, ata që kanë pushtetin kanë gjetur nervat e zbuluar të njerëzve, kanë gjetur pikërisht vendet ku mund t'i prekin për t'i kërcënuar, për t'i zhveshur nga mundësitë ekonomike. Dhe kjo e bën edhe më të rëndësishme punën, time e punën aktivistëve të televizisë bashkë, sepse ne duhet jemi të ai lloj pararoje që u thotë të tjerëve mos keni frikë. I madh për një poezi ka shkuar 18 vjet në fshat. Pra është një poezi shumë e çuditshme, në fakt, ku kryesisht i drejtoi në një farë mënyrë arrogancës, edhe ai nuk priste në fakt të vinte vjeshta që t'i hape gjaketa, por sigurisht që të frynte era dhe t'i hape cepi i saj që të dukej nga larg koburja. Një poezi në fakt që ndikoj shumë, dhe si kryesisht tek ishë sigurimi i shtetit, dhe padyshim unë u rrita me frikë, unë e di do me thënë frikë. U rrita me frikë sepse nuk më vinte njëri ditëlindje, u rrita me frikë se nuk thosha dot mendimin tim. Më pas emigrova me dëshirën time të imponuar padyshim, sepse dëshira në atë kohë ishte për të bërë i pasur, por njëkohësisht jo për të ikur nga vendi jot, por për të parë diçka tjetër. Dhe arrita qëllimin, por vijova me shumë frikë atë. Frikë nga policia, frikë nga dokumentet, frikë nga procesi, ndaj e nisa në fakt për vezët edhe për kosin e Belerit, që dikush sigurisht e quan patriot, dikush e quan tradhëtor, dhe brënda kësaj, duhet them paralel një histori interesante me 2004-ën, kur Greqia kërkon të lërat olimpike, dhe ishte një opozit, 5 veta, të hypur në majtë Akropolit, pikërisht kërkoni lirin. Doshin nuk duhet na sillni një lëret olimpike këtu. Dhe në atë kohë policia ka shkuar me një dhunë të frikshme në fakt, i rëmbeu ata të pesë, dhe ndërkohë më kujtohet ministri Pangalon, qose nuk e bëhem, dhe i tha, çfarë bëni? Lërini të lirë, ligji dhe forca ligjit. Jo, çështja është ta shohë bota që 5 veta janë kundër lërave olimpike. Ndërkohë, Greqia është tronditur sot nga një njeri i cili ka reaguar i vetëm. Dhe unë, duke njohur të dy mentalitetet, i përgjigjem, një njeri reagoi ashtu që prapë mua më duket shumë civile. Dhe të gjitha këto që ju thoni mua pëlqejnë shumë, por dua absolutisht t'ju kujtoj që nuk jemi vetëm. Nuk vendosim ne, do thosh. Vendosin ambasadat, vendosin vendet fqinje për çan do të Shqipëri. Dhe të gjitha narracionet tuaja unë i kam dëgjuar dhe më kanë pëlqyer padyshim sepse është natyra artistit tjetë i tillë. Çështja është që nuk kam dëgjuar ndonjëherë për politika të jashtme, për aleancat dhe se si do shkrihen të gjitha këto. Mund të flas edhe për to, por unë e shoh politikën me pikpamje aktive. Parashtrimi juaj na shtronte në pësues të vendimeve të tjerëve. Sigurisht, deri diku është e vërtetë, sepse ne jemi një vend i vogël, dhe edhe më kaq, po kemi edhe një elitë politike të korruptuar edhe të shantazhueshme. Kjo sigurisht që e hap Shqipërinë nga ndikime, jo vetëm pozitive, po edhe negative që mund vinë nga jashtë. Do unë prapë se prapë besoj se populli shqiptar ka personalitet politik, të thotë ka mundësinë që të vendosë për fatet e veta. Patjetër në një kontekst që nuk e zgjedhim ne. Ne nuk i zgjedhim fqinjet, ne nuk i zgjedhim fuqitë mëdha, ne nuk i zgjedhim, ku diun, konfliktet e mëdha globale, ne thjesht duhet dim të lundrojmë në to, duhet dim të mbajmë anë me duhur që përputh interesat tona kombëtare me një dimension universal të drejtës. Unë prapë do ngul këmbët e drejtësia. Një jetë ku drejtësia nuk merret konsiderat është një jetë e padenjë, është një jetë e përmbushur me kalkulime, pse jo, mizantrope. Që në këtë kuptim duhet ta kemi një referencë tek drejtësia, patjetër në politikën e brendshme, pa diskutim, domethënë. Mënyrës se si duhet zhvillohet vendi dhe si duhet ndërtohen institucionet, po duhet kemi një bosh apo një busull drejtësie edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare. Unë mendoj që shteti shqiptar i ka kapacitetet që të ketë rolin e vet, mendoj se ti jemi sinqert, marrëdhëniet me jashtë kanë evoluar shumë. Domthonë sikur politika brendshme të shkonte si politika jashtme do të isha shumë i kënaqur. Në fakt është shumë interesant çështja, nuk ka pas kaq dinjitet Shqipëria. Unë kam jetuar atje. Kishte një mungesë shumë teksuar dinjiteti sepse ka një shprehje në vendin ku unë kam emigruar që të tuat janë të mia dhe të miat janë të mia. Pra, unë e shoh shumë qartë që në fund fundit ne flasim për drejtësinë, por drejtësia nuk komentohet masi është marrë një vendim. Dhe këtu komenton një shtet i tërë
pikërisht për një vesë që është hedhur apo për një burr që ka bërë dikush i cili në mënyrë shumë ironike në fakt merr postin më të lartë në Europë. Dua të them që interesat në fakt janë mbi drejtësi. Ky është raport force, sigurisht interesat mund të jenë mbi drejtësinë, çështja është si e drejta të gjej forcën e duhur për t'u kundërvën interesave të padrejta. Fole për dignitetin e të qenit shqiptar, apo jo, edhe jashtë, po kam përshtynë që kjo ka të bëjë shumë tepër me statusin ekonomik dhe social shqiptarve që jetojnë në vende tjera sesa me kontributin e shtetit shqiptar. Qëse ti e krahason shqiptarin e Greqisë apo Italisë sot me atë para 30 viteve, mos harro që aso kohë shqiptari ishte i sapo vajtur, bënte punët më të vështira, nuk dinte gjuhën tamam. Sot shqiptarët janë mjaft të integruar në shoqëritë ku kanë bujtur, janë kontribues të aktiv përmes punës edhe sipërmarrjes tyre, edhe në këtë sens digniteti u ka dhënë puna e tyre dhe arritjet e tyre, jo shkëlqimi i shtetit shqiptar. Shteti shqiptar vazhdon të jetë shqiptar. Jo, nuk ka jetë korruptuar, po shteti shqiptar. Pra në këtë kuptim është ne emigrimi në Greqi. Është puna dhe statusi i shqiptarëve që e kanë fituar për 30 ca vjet, nuk është pak 30 ca. Kishte frikë, kishte prezencë. Kishte frikë, kishte prezencë të shtetit shqiptar në Greqi, ndërkohë që sot apo dia, apo para një viti u bë një, në fakt, një grumbullim, i cili personalisht mua më duket pak i çuditshëm, sepse nuk është kjo çështja. Pra, e njëjta gjuhë e përdorur, në fakt, nga kryeministri Rama, nuk ishte son fare fqinjit. Ata duan një gjuhë arrogante. Problemi është, ajo e nëndeshme atyre. Pra, vjen një Fredi Beleri dhe përballë një politikani me shumë eksperiencë që është Majko, ka qenë kryeminist, ka drejtuar luftën në një farë mënyrë, apo e ka drejtuar dikush tjetër dhe ai ka qenë atë post që ka qenë, nuk ka rëndësi, dhe vazhdon sinqerisht në një moment caktuar dhe Fredi Beleri flet me një lloj civilizimi për i të vërtetë. Dhe përmend filozofët grek, përmend, në siç të ju e përmend, përmend padyshim edhe poetët grek. Dhe ndaj unë e quaj ta evolim në një farë mënyre. Pra, gjuha sigurisht ka filluar të ndryshojë. Ndërko, që ajo që vërej ju e ashpërsohet. Gjuha jonë ashpërsohet. E ju e ja, personalist, të jemi sinqert. Nuk jam kundër ashpërsimit tonë, por më kujtohet një shprehje një mikutim nga Kina, që më thot, shumë e bukur është Shqipëria, mos shif televizori. Shqipëria është e bukur nga pemë natyrore, ndonëse po shumtohet prej kafshimeve të panumër të atë resorteve, ndërtimeve, komplet abuzive. Shko, gjuha nuk është e ashpër ose e butë në vetë vete. Gjuha i shërben si funksion, është një mjetë për të përcjell idetë. Në bisede që po bëjmë bashkë, ne kemi komoditetin për të qenë të qetë, edhe për të ta përdor gjuhën në mënyrë mjaft delikate, se sa në një protest. Kjo do mbetet për mi. Po kupton? Në protest, ti je i detyruar që të flasësh me zë të lartë dhe të fortë, për të dhënë të njëjtat ide që unë po jap këtu me ty. Në një anketë fundit që është bërë, ka rezultuar që 36% e shqiptarëve ende nuk njohin mua dhe Lëvizjen Bashkë. Po kupton? Janë 36% e bashkëqytetarëve tanë, që unë besoj duhet të kenë shansin të njohin idetë tona dhe në fund fare të sjellin, të bëjnë zgjedhjen e tyre, të votojnë për këtë duan, po të paktën të na njohin. Edhe televizionet janë mënyra, një nga mënyrat më të rëndësishme për t'i bërë publike qendrimet e tua. Kështu që unë sot mund të jem ndoshta nga ata përfaqësues politik, të cilët nuk e kanë luksin të refuzojnë një ftesë televizive, sepse nuk janë të shpeshta. Më kupton? Është po, kompromis. Kjo nga ana tjetër nën kupton që ti nga një herë duhet shkosh në një ahur, themun, moral, për të, si thua, lundruar aty edhe për të përpjekur që në ato pak sekonda kohë ku mund të flasësh i pandërprerë, të arrish ndërgjegjet e të tjerëve. Nga një herë duhet ngritur zëri, është i pashmangshëm, mi bon kam një parim që kur mos e fyej tjetrin personalisht, kur mos u merr me jetën e tjetrit, e në këtë sens besoj që ky është një standard i lartë edhe etikës së komunikimit publik. Akuza më e rëndë që unë kam bërë njeriu është se është i korruptuar. Dhe e kam bërë që se kam menduar vërtet se është i korruptuar. Dhe mendoj që është drejtë time dhe drejtë çdo qytetari që një tjetri që ka shkelur interesin publik në mënyrë të qëllim ta përballë me të vërtetën. Pse lejoi populli një korrupsion kaq të madh? Ndërkohë që më kujtohet për hir vërtetës çështja e pranimit tuaj në media, që e thot bukur Gjaju Goj që ka shpend që fërdorin të rjetën e tyre mbi këne dhe nuk ndotën kur. Dhe unë këtë në fakt e besoj. E të kjo dhe gjithë këlloj brezi në fakt politikanës, i cili u evidentua në protestat e studentëve. Unë isha në klasë, duke dhe në mësim.
Dhe në një moment saktuar, nuk e kuptova nga ndodhi, t'jemi sinqerë. Ndërkohë që paralelizmin që bëra me 91-in as atëherë nuk e kuptova. Nuk më angazhoi asë njëri mu. Janë të njëjtat personazhe që vetë angazhohen apo angazhojnë gjithkohës, ndërkohë që studentët nuk mund të jenë të njëjtët për shkak të brezit. Dhe më deshte një moment, i thosha një nga studentëve, cili ishte pa maskë. I thash, çfarë bën? Për shkak të djegjeve, unë nuk kam probleme me protestat. Jam rritur në mes të Athinës ku më vinte guri kaq në fakt, ndërkohë që unë isha në studion tim dhe ndaj më duk civil e fjala Beleri duke thënë që protestat shqiptare janë ndoshta më të butat në rajon, sepse atje ka vërtet protesta shumë të ngushtë ku dhe kanë vdekur njerëz. Si ndodhi vërtet ajo çështje? Kur se kam kuptuar? Protesta studentëve. Askush nuk e kupton sepse nuk ka rregj. Klas performën, përmbajtja jam absolutisht. Gjarët e mëdha janë gjarët të para përgatiturat, që thot janë shpërthime. Ajo 91-it ishte para përgatitur. Unë mendoj që është edhe ajo është një mit, ka shumë teori konspiracionit. Jeni shumë gabim, kam qenë aty. Më ka ndaluar i matë futesha në grevë në urisë, kur pa 36 parët, dhe 36 parët që lënë që sot janë o drejtus medjas, ose drejtus biznese shumë të... Unë tani kam... Ata e kam jetuar. Më falë që i prapë. Edhe këte jetova, jo, s'ka problem, nuk kam masë të dojë shqipë. Shërdo të them që, edhe pa qënë dëshmitaru, kam qënë fëmina 90-91, kam qënë 9 apo 10 vjeqë, mi po, ajo që di unë prej literaturës tashma. Okay. Për prej literaturës që merët me aksionet e mba kolektive, është që lindin spontanisht. Për nuk janë thiri një partije, nuk janë thiri një grupit fshekë që i ka në dorë gjithë shka. Sigurisht, në momentin që nisin, grupit organizuara futën aty brënda për ta devijuar. Pra ne këtë duhet të them që në përvojën time me proteste e studentëve 2018-ës dhe në idetë që kam krijuar për literaturës politike për protestat studentore të 1991-shit, kam përshtypjen që kanë qenë autentike në momentin që kanë nisur, në javët e parë apo ditët e parë, nuk e përcaktoj dot, dhe sigurisht kur ka një val kaq të madhe njerëzore, të tjerë grupet organizuara janë ata të cilët me mjeshtri tentojnë ta kapin edhe ta devijojnë për agjendën e tyre, dhe në proteste studentëve kjo është tentuar shumë nga partitë e vjetra, nga PS-ja, nga PD-ja. Mirë po, studentët janë rritën për paktën për disa javë të qëndronin të palëkundur përpara Ministrisë së Arsimit, edhe të kërkonin një reformim rrënjësor të jetës universitare, edhe një, po themi, edhe një hapësirë të re të transformimeve shoqërore dhe politike në Shqipëri. Patjetër që grupet organizuara janë aty, domethënë, patjetër që kanë agjendat e tyre. Mirë po, nuk duhet ta lexojmë historinë prapaveprushëm. Pra nuk duhet themi që meqense disa muaj më pas u evidentuan disa figura dhe ata u bën drejtues të absolut asaj lëvizje, ajo lëvizje ka qenë e paracaktuar. Paktën ky është opinioni i përgjithshëm. Ju evidentohet aty dhe unë jam jashtëzakonisht i kënaqur që jemi për ball kavaletit dhe bëjmë një bashkëbisedim, megjithëse në 91-in më ka bërë shumë përshtypje, 90-ën, kur vinin pardeshytë e bardha dhe marrin fjalime, gjithë populli ishte në ekstaz miratimi. Ajo që unë mund shtoj të protestat e 91-it, është një komponent social që harrohet shpesh. Ja, ne po flisim, tani po flisim për studentët. Por nuk e di, a e mban mend, po? Unë kam zbuluar nga studimet e mia në arkiva, rolin e madh që janë kryer punëtorët e Tiranës në ato protesta. Se si është braktisur puna, se si ndërmarrje tëra njerëzisht punës. Ajo kanë qenë, kam përshtypjen, shtylla furrizore. Se studentët nuk kanë qenë dhjetra mira apo qindra mira aso kohë në Shqipëri. Pra ajo masë njerëzore aty poshtë nuk ka qenë përbërë vetëm nga studentë. Ajo gjë më e bukur që ka ndodhur në Shqipëri. Nga qytetarët thjesht, nga punëtorët të Tiranës apo të qyteteve të tjera pranë Tiranës. Unë mbaj mend kam qenë fëmijë thash edhe e kam pasur shtëpinë pranë qytetit studentit, rruga Elbasanit. Edhe në fakt mbaj mend protestën e 20 shkurtit, duket më thënë kur zua busjen Verozhës, anë 20 a 21 shkurt, mos gaboj. Diçka e tillë, jam nuk jam me datat, por kam qenë aty larg. U kam qenë 9 vjeç e gjysmë aso kohë, edhe ka qenë një fush midis ambasadës së sotme amerikane dhe ambasadës italiane. Po. Kush nuk ka jetuar në Tiranë, nuk e di që aty ka qenë fush, sepse prej shumë vitesh aty ka ca pallate shumë klata që ka zaptuar fushën. Unë kam qenë me shokët e mi aty dhe pam të val entuziazmi rinor që kalonin edhe thrisnin liri demokraci. Po, aty kanë shkel një shokun tim i cili që ki sot edhe në gjoks, a i kishte forma dhe plakave. Kanë qenë ca plaka të kohës gjagjit edhe në duk jashtë zakonit qudi. Dhe në fakt, vllai i tij ishte një nga ata të ashtu quajturit beksat.
ku u vunë për ballë nesh, pikërisht e radio televizionin shqiptar. Dhe ishte shumë interesante fakti që dy vlezër ishin këtej, a ishte për ballë. Dhe me shikim thoshin mos, pra mos na god Disney. Nuk kam folur kur, në fakt, asnjëherë nuk më kanë ftuar mediat për të thënë, si më thënë këtë fakt, me gjithë se kam qenë aty nga sekondi parë deri në sekondin e fundit. Dhe sigurisht kam të vërtetën time. Kam vërtetën time e cila është letësisht e vërtetueshme. Sot i kemi kryeministra dhe ministra, i kemi në opozitë, e gjithë ajo klasë politike. Megjithatë, kam një pyetje direkte. Personalisht, çfarë mendimi keni për Enver Hoxhën? Është diktator, njëri i cili në mënyrë të paskrupullt e ka mbajtur pushtetin shumë gjatë, edhe ka dënuar shumë njerëz në mënyrë të padrejtë, ka persekutuar shumë kënd tjetër. Ka rrit, le të themi, diktatura në Shqipëri në nivele të çuditshme dhe në raport me fqinjet tanë. Unë nuk e kam jetuar vetë, po e di nga librat, e di nga rrëfimet e prindërve, që shteti të përcaktonte edhe muzikën që duhet dëgjoje, edhe shijet e tua, ku diun artistike, edhe mënyrën si duhet visheshe, edhe mënyrën si duhet qetheshe. Kjo është shumë e rëndë, domethënë. Sepse sigurisht mund të ketë regjime revolucionare, nganjëherë despotike në tallazet e historisë, kanë pas dhe vende të tjera, po kupton? Po problemi im nis tamam në momentin kur regjimi i shkuar konsolidohet, pra nuk e ka më frikën se, ku diun, do të humbi gjithçka, por dhuna nuk zhbëhet apo nuk zbehet. Mbaj mend që në një bisedë që kam pasur me Bashkim Shehu në podcastin që bëjmë ne, dhe ai e vuri re me drejt një fakt që ne prisim thoshte në vitet 70 që dhuna të binte dal nga dal. Dhe kishte disa shenja thot vitin parë që kishte rënë numri i burgosur e politik. Por në vitin 73, 74 diku aty, domethënë kemi një disa fishim. Bashkimi thoshte prisnin. Ai thoshte po që domethënë e shikonim që fliste për fundin e viteve 60. Pra në fundin e viteve 60 thoshte ai kishte rënë dhe numrit burgosur e politik në Shqipëri. E kishte perceptim. Pse kishte frikë pyetë babai? Si kanë bërë atë pyetje, po thoshte ajo që ne shihnim aso kohë ishte që kishte një rënje të intensitetit persekutimit, ndërkohë që në vitet 70 kemi një kol po të lartë edhe ringritje të frikshme. Pra çfarë duhet të them që regjimi i shkuar nuk ka qenë thjesht një regjim friksues dhe i friksuar dhe për vete, ose mos se mos merrte fund, po ka qenë dhe një regjim që dhunën e ka pasur në shtyllën e vet kurrizore. Edhe në këtë kontekst nuk kanë qenë thjesht arsyet e jashtme ato që mund të kenë diktuar këtë lloj dhune, po edhe prirja e brendshme e sundimtarëve të asaj kohe. Së në kjo pastaj duhet pas parasysh të diçka që pushtetarët e dikurshëm në Shqipëri ishin pjesë e një ideologjie sigurisht për çudnuar pastaj rrugës e zakonisht shumë që e humb komplet autenticitetin e vet. Mirë po që kishte ende një dy dimensione, le ta quajmë kështu, parimore. Modernizuese, s'po thejë, s'po them parimore, po them modernizuese. Edhe kjo ka sjell efekt bie fjala në një lloj urbanizimi të vendit asaj kohe, industrializimi, shkollimi të njerëzve, kujdesi shëndetësor. Pra, ka qenë një regjim shumë i dhunshëm, i padrejt në shumë aspekte, kërcënues, mirëpo që kishte në idetë e veta një model të modernizimit të shpejtë. Sigurisht, një model i cili kolapsoi në mirimin e fund viteve 80 edhe transformuar në mënyrë shumë pozitive, ju them hapur që ai regjim ka qenë absolutisht më produktiv për sa i përket artit. Pra ishte mrekullisht organizuar edhe pse duhet diskutojmë çështja e propagandës. Pra porositësit e mëdhenj kështu janë. Napoleoni i hodhi Qeska. Sigurisht Papa hedh Qeska Floriri për të fikturuar atë e kështu me radhë. Por ishte më organizuar. Ndërkohë ka edhe diçka nëse mund të ndërpres. Po patjetër, me shumë kënaqësi. Ti je këtu. Udhëheqësi politik të asaj kohe ishin stalinistë, domethënë versioni është më dogmatik i asaj ideologjie. Po Stalini ka pas thënë dikur në vitet 30, mos gaboj, për intelektualet, që janë inxhinierët e shpirtit. E në këtë sens, edhe ky investim i madh në artë e në kulturë ka pas patjetër një dimension shumë fort ideologjik edhe. Edhe të inxhinierimit të shpirtrave, ta them kështu, pra të përpunimit të njeriu në mënyrë që ai të ishte funksional për atë lloj modeli të rregullimit marrëdhënieve ekonomike dhe shoqërore. Jo patjetër që ka dhe efekte të tjera, se në momentin që ti hap shkolla, hap dhe mundësinë që njerëzit e shkolluar pak në kokën e tyre të fillojnë të mendojnë ndryshe, po kupton? Në kokën e tyre. Shumë sakt. Pra, sepse mos harro diçka, nëse 90% e shoqërisë janë analfabete,
ty edhe disidenca nuk duhet për asgjë. Më kupton? Sigurisht. Edhe imagjino intelektualët e viteve 30 në Shqipëri. Mund të kenë qenë vërtet shumë të mirë, po sa veti lexoni, sa veti njihnin. Sa veti njihnin ekzistencën e migjenit në fushën e muzeqes. Askush. Kam përshtypjen, askush. Hiç njerëz shumë të fituash, flas njerëz të thjeshtë, apo? Jo, unë ju kujtoj një gjë për ta ilustruar se populli vërtet në herë do shumë thjesht. I madh ndërkohë që ishte në atë që quhet teksorin në farë mënyre, i duhej dikujt të shkonte të rregullonte radion në qytet. Pra do linte ditën e punës dhe brigadieri thotë, po je i marr thotë ke fasliun këtu. I madh kishte marrë për letërsi. Thonë ai kishte idenë që ky mund të rregulloj të radio, pra mund bëj gjithçka, por ajo që kam shumë më bën shumë përshtypje me të gjithë politikanët. Zero, zero vëmendje tashmë ndaj artit. Protesta të dhunshme, të padhunshme, intriga vjeçare përballë teatrit. Ndërkohë që ujku çakalli bënte kërdin përballë u mbyll Galeria Kombëtare. Në heshtje. Asnjë njerëz për Galerinë Kombëtare për Art Pamor. Nuk e ndjekur. Asnjë nuk kam ndjekur. Kam reaguar. Mirë, kam shkruar për këtë, po ta shpjegoj jashtë vëmendjes. Jo, shumë e bukur kjo nëse keni shkruar, por unë e kam fjalën në fakt me ata si që për teatrin, pastaj kam qenë në protestë për shemin e teatrit. Jo, unë aty kam qenë kundër, ti jemi vërtet, kështu që do kemi teatr 30 dhe ti jemi sinqert, unë jam pro këtyre gjërave. Nëse ka teatr është mbyllur çështja. Prit vërtet, do ketë galeri padyshim. Problemi nuk është ai. Problemi është që digjen brezat të tërë dhe deformohet mendimi i të pikturuarit, ndërkohë që struktura nis nga shkolla e realizmit. Të ndërtoj diku tjetër. Për mua është shumë e rëndësishme kultura. Po them kultura për ta përfshirë dhe artin brenda. Po. Por nuk dua të mbetem ngushtësisht tek arti. Ne kemi pas një ide, unë kam qenë kandidat për kryetar bashkie vjet në Tiranë, dhe një nga pikat e programit ton kanë qenë organizimi festivaleve. Një festival i filozofie, një festival i historie dhe një festival i letërsie. Po, që do mblidhte, le të themi, njerëzit më të përgatitur në mënyrë periodike, po, edhe do të përpiqet ta shpërndante kulturën edhe tek qytetarët më gjerësisht. Sot kultura, besoj, jeni i mendi me mua, komunikon në rrethe shumë të ngushta, në rrethe ekspertësh. 5 vetë që shojnë apo të gjojnë një prej shokve tyre, ndërkohë që mendoj që kultura ka një mision emancipues shoqërisë, dhe duhet e hapur për shoqërinë. Dhe këto festime, detyre politikës duhet ishte kjo, që të siguron të infrastrukturën dhe fondet në mënyrë që artisti, filozofi, shkrimtari, historiani, sociologu e kështu më radhë, të flisin shoqërisë. Dhe ka shembuj bota, Italia, Gjermania, që mund të merren vetëm se në Shqipëri. Po i lë me shumë respekt. Nuk e kanë të flisni ndërkohë që jam detyruar të them që un kam 12 vjet në fakt që jam antar i Këshillit të Kulturës në Bashkinë e Tiranës, ku padyshim un kam mujon e me Bert Drenikën dhe ç'është bër për hit për të këto 12 muaj në Shqipëri, në Tiranë kryesisht, është paktën 1-3 raporti me gjithë Shqipërinë. Tirana ka vërtet shumë fonde për këto. Por nuk heq asnjë presë edhe ato që thashë ju që elita padyshim ka formën e vet për të ekzistuar. Pra mund të bëhet një ekspozitë cilësore edhe për 5 veta. Pra në konceptin postmodernist kjo është e pranueshme, por nuk mund të mohohet tani gjithë këto, madje ka dhe një hiperkonsum të festivaleve. Pra kur unë flisja për Dua Lipën dhe Berdernika me të gjitha të drejtën e festivalit të muzikës pop. Jo, jo, jo. Sa ato i bën edhe sektori privat. Jo, po flas në mënyrë simbolike. Dhe i duke shumë në fakt fondi asaj që kërkonte, ndërkohë që Dua Lipa sigurisht ka një impakt të jashtëzakonshëm. Dhe Tirana esencialisht është kthyer në një brand. Dhe unë e them, detyra e shtetit nuk është që të marrë një artiste VIP edhe ta sjellë në Shqipëri. Nuk është e shtetit në rast konkret, atë kemi ta bëj edhe sektori privat, sepse ka fitime. Ai e bën kryesisht. Ka fitime. Ai e bën. Çështja është problemi i shtetit është që t'u jap mundësi atyre që nuk kanë mundësi privatisht. Pra, jo të sjell këngëtaren VIP, të sjell filozofin. Të gjithë marrin fond aty dhe mbështeten. Të sjell filozofin, të sjell historianin, të sjell sociologun, të krijoj mundësitë për njerëz që nuk njihen publikisht për të artikuluar idetë e tyre. Më kupton? Pra nuk është çështja të sjellim, ku diun, një këngëtar jo, shumë mora një këngë që rishet biletat vet, që s'ka nevojë për mbështetjen publike. Ka qenë pa bileta të dy, edhe të rritë ta bëni. Shkot, nuk fitoj asgjë kulturalisht, ose fitoj shumë pak kulturalisht nga i koncert i një këngëtari pop, më kupton?
mund të fitojnë kënaqësi pjesëmarrësit. Por nuk kërse në gjykimin tim është kemi një ngritje. Ju lutem, nesër ju shoh të dukshme kulturore. Ju shoh si do dëshiroj populli, kryetar bashkie, kryeministër, mos e prisni këtë standard që është vënë. Standardi i koncerteve. Jo vetëm koncerte. Jo vetëm ka bienale. Ka bienale të akureleve ku është nisur nga zero. Po, ka koncerte dhe njerëz që janë shumë të famshëm. Ka për padyshim për edhe për filozofinë ka shumë. Sigurisht që ka aty dhe rrëmujra tjera. Unë vjetë kam qenë një festival poezie në Lushnje, ku vinin nga Amerika. Pra ka gjëra. Dhe pozitiviteti im në këtë mes nuk është keq. Filozofia ime, ndërkohë që jemi të dy përballë publikut, është që t'i ruajmë sa gjëra pozitive, se nuk ka mundësi tani erdhi Berisha nis nga zero. Erdhi Meta nis nga zero, Nano apo Rama nis nga zero. Nuk niset, të mbajmë strukturën. Nëse kemi 5 para, ato 5 para ti shpenzojmë për të mbledhur shkrimtar, historian, sociolog, filozof, para një audiencë. Më kupton? Që diskutojnë për çështje që nuk janë të konsumit ditor. Mos të përgjigjem se ju të themi i bën privati këto. Por këto nuk i bën privat, sepse nuk ka leverdi. Privati nuk ka leverdi, as të historia, as të filozofia, as të sociologia. Privati ka leverdi të kënga pop, më kupton? Të personaje shumë të famshme. Këtë duhet të them, shteti duhet shkoj aty ku nuk shkon dot si përmarje private. Një koncert, po e them dhe jemi, me Dua Lipën, duke si ku kam një probleme të një po e barë si shemë, pa. Një koncert me Dua Lipën mund të organizohet shumë mirë nga sektori privat, dhe tjetë edhe popullor, edhe të shkoj shumë njerëz, edhe të kënaqet, edhe të ndodhi gjithçka tjetër. Mirë, po ki parasysh diçka. Ki parasysh diçka që pse ata që kanë pushtetin shkojnë tek fama, sepse përdoren propagandë. Po. Pra qoftë ti mbledh 10 mendimtar, po. Me ata nuk bën dot foto, edhe ti nxjerrësh në faqen tënde, sepse shumë kush nuk i njeh. Po të marrësh një artiste të famshëm ose artist të famshëm, ti e përdor dhe propagandistikisht atë. Prandaj them unë që shteti duhet të ketë paraq sa mundet misionin e ngritjes kulturore dhe të emancipimit kulturor të shoqërisë. Nuk shoh në gjë të keqe. Folën për mendet që na duhen. Folën për Dua Lipën që na duhet, folën për Rita Ora që na duhet. Pra, çdo pozitivitet që na duhet le ta mbajmë në atë thesin ton të ardhmë. Patjetër, patjetër çështja duhet të ndosë prioritete. Për mendimin tim dhe i herë, një diskutim mes 5 historianëve për historinë e Shqipërisë, për një ngjarje të rëndësishme. Se nuk aplikon. Rad, është jo në fakt e keni konflikt interesi, ka më shumë efekte se sa diçka kështu po pse s'keni aplikuar ndonjëherë. Mendoni se do i refuzoj ky projekt? Shiko, un kam një pozicion politik po, prej kohës. Çfarë sika? Ka forma, pa, forma ndryshon. E bëjmë pa pas nevojë për të aplikuar gjykundi. Kemi atë selinë e partisë tonë modeste që paguajmë qira, ka një bord vogël aty, edhe her pas here mblidhemi dhe bëjmë evente kulturore. Po këtë e bëjmë ne. Pikërisht. Por çështja është çfarë bën shteti. Qendra Tulla ka plot tilla, më beson. Çështja është çfarë bën shteti. Megjithatë, okay, se nuk dua. Un kam parasysh një njeri te Edi Majt Rivera, padyshim shumë piktor i mirë dhe troket sigurisht në derën e Rockefellerit. Ku i kërkon që të dy palët trokasin të njëri tjetëri. Dhe i lë një vepër, që e dije tashmë, me Leninin, me gjitha, mik i ngushtë Trockit. Edhe i Trockit, edhe dije me Frida Kahlo. Ndërkohë, që kapitalisti, sigurisht, e prish murin duke thënë që parat janë të mijat, dhe murin e kam prostituar. Ndërkohë që kemi një Picasso, i cili dhe i komunist dhe ndërton Guernicën e mrekullueshme, por kemi dhe një Salvador Dali, cili ishte kapitalist, të tre këta dhe 303.000 të tjerë janë bashkë në muzeume. Dhe kjo është një harmoni fantastike. Si dhe piktorët komunist të Shqipërisë, të cilët ekspozojnë krahas Edison Gjerkos, që bëri Burg, Aliosekut, apo disa të tjerëve. Pra ndonjëherë më duket shumë ironike kjo çështja e përballjes në jetë, dhe të bashkuar pastaj në jetën e përtejme, apo në atë jetën muzeale. Mos ka ardhur koha që sinqerisht të flitet në mënyrë më civile, siç dhe Rama po bën, ju merr juve idet për pensionet e tani, po flet vetëm për to. Pra është një lloj zgjidhje. Po s'po bën gjë. S'po bën gjë. Ideja është që ka detyrën që të bëjë gjëra dhe ka mbi 11 vjet në këtë detyrë që duhet bënte gjëra. Nuk mundet kujtohet për pensionistët vetëm 10 ditë të fundit. Kur ne kemi nis protestat bashkë me pensionistët, për faktin se pensionet në Shqipëri janë më të ulta se pothuajse kudo tjetër nëpër Evropë. I ka marrë një nga një vendet e Evropës. E diti që vetëm duket Gjeorgjia mund të jetë më keq se ne.
Ballkan nuk ka më keq se ne, janë gjithë më mirë se ne. Mos e thuaj. Edhe në Moldavi, në Ukrainë, në Rusi, domethënë këto vende që ti thua mbase janë më keq se ne, më duket se vetëm Gjeorgji, si jam i sigurt për këtë duhet ta gjejë një burim tjetër për ta thënë përfundimisht, e kjo është katastrofë. Kjo është katastrofë dhe del tani Zoti Rama dhe ju qan hallin, sigurisht opinionist. Në vend të bëj detyrë mbi fjala për të luftuar informalitetin në punë, nuk e dia dëgjuat para ca kohësh që ju thoshte si përmarrësve që ju kanë blen Allahu, thoshte ju që s'paguani sigurive. Ju kanë blen Allahu, mund ta thot hoxha, mund ta thot prifti, ku diun. Njeriu i fesë që nuk ka për detyrë të qeverisë. Zoti Rama ka për detyrë të qeverisë, jo prej 12 ditësh, por prej pothuajse 12 vjetësh, dhe nuk ka bërë detyrën e vet. Dhe ende vazhdon mos e bëj detyrën e vet dhe e kompenson mos kryerjen e detyrës me fjalë. Si u duket ekspozita e tij në New York? Ekspozita? Ekspozita e tij në New York. Nuk kam parë. Meeting u thua? Jo. Nuk kam bjerë. Maria Goodman është një nga galeritë që do ndërron dhe kushdo. Mbas meetingut u çel një ekspozitë e tija personale, pikërisht në këtë galeri. Dhe sigurisht një në mënyrë populiste, do të thoshim që la mitingu dhe shkojnë në galeri. Por është një arrivizëm jesh zakonshëm në fakt që dikush të arritë të ekspozojnë në atë galeri. Kur vjen puna tek arti, unë mbyll gojën dhe hap veshët para teje, nuk kam çfarë them fare, nuk kam kompetencën për të folur për artin përgjithësi, as për artin që bën Rama. Unë mund ta gjykoj Ramën si politikan, si një republik patjetër. Për ato që shkruam, por kur vjen puna te Telajoja, s'kam fare çfarë them. Jo, çështja është që në rast se ju di gazi në mend që janë tani pensionet. Mm-hmm. Pra, nëse e realizon këtë çështje, ka kohë deri në pranver, në maj që do bëhet. Nëse arrit pensionet, është një mundësi e humbur, pra ndoshta nxituat pak, do thosha. Po mendoj që Rama sot e ka të pamundur të rris pensionet. Ah, sepse të rris pensionet duhet të kishe bërë shumë gjëra më parë, që ai s'e ka bërë. Do duhet për shkak të kishin luftuar informalitetin punë. Sot informaliteti punë në Shqipëri është diku te 56%. Pra 56% e njerëzve që punojnë nuk u paguhen sigurime shoqërore, më kupton? Po të kishim standarde në vendeve të tjera të Ballkanit, duhet ta kishim të paktën 20%. Po këto punë nuk bëhen dot për 2 muaj dhe nuk bëhen dot nga një qeveri e cila është përgjegjëse për derexhen ku kanë vajtur marrëdhëniet e punës në Shqipëri. Nga ana tjetër, Shqipëria tashmë është ngërthyer në kontrata koncesionare ku harxhohen qindra miliona euro për të paguar oligarkët. Dhe Rama nuk mund të rriqet mbrapsht, se janë ortakët e tij. Nuk mund të rriqet mbrapsht kur vjen puna te korrupsioni, te masa e lekëve që vjen çdo vit, sipas kontrollit të lartë të shtetit në Shqipëri shpërdorohen diku tek 1 miliard euro çdo vit, një masë mjaftueshme për të rritur pensionet në nivelin e minimumit jetike tutje. Për Rama tashmë është peng i çkuarës vet, më kupton? Nuk është personi që do vi sot në pushtet dhe do ndryshoj gjërat në themeli. Bashkëpunëtor po, asnjë oligark nuk lejon të jesh ortak. Asnjë. Kan interesat përbashkëta, kan bizneset përbashkëta, ndajnë bashkë plaçkën, që është pasuria publike, me këtë kuptim, them që janë bashkëpunëtor ose ortak. E ndajnë plaçkën bashkë? Patjetër. Me përqindje besoj. Është fakt, më vjen shumë turp nga vetja në fakt. Për të vërtetës kur si artist perceptimin e zhvillimit e shoh kaq bëhet qefi kur bëhet një tunel. Nuk shoh se sa është shpenzuar. Çështja është sa ka kushtuar i tunel. Po pra. E kupton sa ka kushtuar. Nëse ka kushtuar 30-40% më shtrenjtë nga kostoja ti reale, ato janë para me cilët mund të bësh një shkolla, mund të ndërtojnë spitale, mund të blesh ilaçe për të smurët. Po kupton, nuk gjykohet thjesht a u bë apo s'u bë, po çfarë kostoje ka kjo që bën. Është një lloj si të vi hidrauliku në shtëpinë, thotë të rregullova çezmën dhe pastaj të marr gjithçka që ke në shtëpi. Dhe në fund fare thotë të kanë kohë të rregullova çezmën. Mos e keq kuptojmë, un jam duke bër avokatin e djallit, e kam për detyrë. Djalli ka shumë avokat sigurisht. Nëse do flasim për djallin dhe të harrojmë mendjet, unë mendoj se një lloj e kemi bërë dëmin, sepse këtu ka hyrë virusi i fatalizmit dhe nuk e kuptoj dot nga ka mbir për jetë vërtetës, ndërkohë që nuk heq as i presje nga të gjitha akuzat që bën. Shumë burg. Media diskutojnë për formën dhe as pak për përmbajtjen. Drejtësia është në hapat e parë. Unë mendoj që po të ketë pavarësinë e duhur edhe fuqinë e duhur institucionale, kam përshtypjen që institucionet e drejtësisë kanë mundësi të bëjnë kërdin tek elita e vjetër politike. Sepse jemi vërtet një nga vendet ku elita politike ka vjedhur më shumë sepse është ndjerë më e sigurt, më kupton? Sepse keqbërja ka të bëjë me një sens sigurisë. Ti e bën diçka në momentin që ke iluzionin se s'do të gjej asgjë asnjëherë. Për 30 sa vjet në Shqipëri është krijuar kjo vetësiguri arrogante e njerëzve që janë marrë me politikë. Sigurisht u ka munguar që në kryet herës dimensioni moral, pra nuk kanë pasur vetë kufizim.
kufin të jashtëm nga na tjetër, nuk kanë egzistuar, kështu që kanë abuzuar e kanë vjedhur pafundësisht. SPAK-u e ka nga dalsuar ekonominë, apo e ka deformuar atë, e qonë duar tjera, edhe pse ato duar mund të jenë të duhura. Si me ndoni? Nuk besoj që ka efektet këqija ekonomike, për kundrazi. Në momentin që ti lufton krimin organizuar, korrupsionin, ti hap shtigje të mbyllura tashmë. Dhe ekonomia shqiptare është përplot me monopole, përplot me evazion fiskal, përplot me pastrim parash, përplot me ndërtesa gjigande, 90% e cilave janë bosh, sepse thjesht pastrohen paratë e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Në këtë sens, që SPAK-u të bëjë detyrën e vet deri në fund, jo vetëm do të vendosë drejtësi nga rrymë penale, por do të çelte shtigje të reja të zhvillimit ekonomik. Në Shqipëri ka kapital që duhet investuar në mënyrë inteligjente. Por nuk gjen shtigje investimit inteligjent dhe shkon vetëm për llaçet tulla. Më kupton? Duhet ne sot duhet mendonin për industri të reja, për IT, për pjesë të industrisë automotive, pa për të pasur një zhvillim vërtet qëndrueshëm. Sot merremi me a kemi kullën më të lartë në Ballkan apo jo, domethënë. Cili vend krenohet vetëm me këtë lloj zhvillimi, pa pasur njëkohësisht muskuj ekonomia në sektor si bujqësia, industria apo shërbimet cilësore. Po citoj Brechtin. Brechti thotë që ferri dhe parajsa nuk janë dy vende të ndryshme. Janë një njëti vend ku i pari ka mundësi ai parajsës të shijojë të mirat e parajsës, i dyti vetëm ti shoh pa i prekur dot. Pra në këtë kuptim Shqipëria sot më është parajsë për disa, e ferr për të tjerë. Pra aty janë gjërat e mira. Aty është plazhi, aty është pylli, aty janë mallrat e shishëve kështu e radh. Që janë për shumë pak vetë. Për tjerët, janë, është kjo puna e përditshme, po të marrë një rast. Një punëtor shqiptar punon 16 orë në ditë gjatë sezonit turistik në plazhet e jugut të Shqipërisë. Më kupton? Torturohet. Fle me 5-6 tjerë në një dhomë jashtëzakonisht ngushtë. Tani për turistin me pareli, plazhi i jugut është vërtet parajsa. Për punëtorin që punon 12, 14, 16 orë në ditë, për të siguruar ca para, për ta mbajtur veten edhe 2-3 muaj të tjerë mbas sezonit turistik, është praktikisht ferrin i top. Pra, në këtë sens, ajo që duhet të them është që na duhet një model i ri zhvillimi dhe na duhet edhe një model i ri i shpërndarjes. Na duhet shtet social që se kemi pasur asnjëherë. Ka një problem me figurat publike në Shqipëri që duke pas pak kontakte me njerëz të zakonshëm e popullit, kanë një paragjykim për ta. Unë nga që takoj shpesh shumë pensionist punëtor të rinj, profesionist stresës mesme, nuk kam pasur pothuajse kurrë ndonjëri që më thotë dua të shkoj në Ibiza për plazh. Pensionistë thotë e kemi pensionin 100.000 lekë, sikur ta kishim 150 do ishim shumë të lumtur. Më kupton? Njerëzit kanë halle të mëdha dhe nuk janë të dëshiruar për të zëvendësuar hajdutët apo politikanët e korruptuar në kryet shtetit. Kërkojnë përfaqësim, kërkojnë mirëqeverisje, kërkojnë atë që e tham në fillim, drejtësi. Drejtësi në kuptimin më të gjerë të fjalës, jo vetëm drejtësi penale, por edhe drejtësi shoqërore. Në fund fundit u takon. U takon plotësisht dhe unë uroj që padyshim Shqipëria të ngrejë cilësinë e saj me ndim tuajin apo të gjithë tjerëve dhe sidomos bëj një thirrje të brendshme që uroj të reflektojnë të gjitha politikan, duke thënë që në një fis të Afrikës babunit i kapin në mënyrë shumë çuditshme, duke vënë ushqimin në një vrim të vogël dhe ata nga makuteria nuk e hapin grushtin. Shkon i kap dhe nuk i kap për t'i ekzekutuar, por i kap që me radhën e tij duke shyrë me krip ti përdori për të gjetur ujë. Pra, uroj me gjithë shpirt që SPAK-u, këta lloj babunësh, t'i kapin në mënyrë të caktuar dhe t'i çojë rreth burimeve të ujit dhe të shpresës. Jam në një mendim me ty, po unë mendoj që nga ana tjetër që nuk mjafton vetëm SPAK-u, duhet dhe populli. Populli si kundërpesh ndaj politikës korruptuar dhe abuzive. Nuk heq asnjë presje. Falenderoj shumë. Ishte përballë kavaletit tek Messi.